takimi mes palve vazhdon. Nuk e di nëse kemi pamje të drejtë për drejta nga Partia Demokratike. Ora, të lutem mos bëj lapsus se nuk ka pal. Pal don ti jet sakt, janë pal, por juridikisht unë qëndroj asaj të vendimit. Sa i vendimi juridik i grupit të vendimit, nuk është se për thonë është vendimi i zotit Kaso, zotit Kaso është zëdhënës i një vendimi ligjor dhe i vendimi politik. Kështu që në këtë kontekst nuk ka pal. Thjesht janë i shok, bën një bisedë miqësore, do të thonë tani shkoni keni parasysh vetë si ka punë, po vjen doktori, do flasë diçka, hajde të shkurat harura, siç thuhet në këtë rast, por nuk ka më pal, nuk vjen një kushte më. Pra askush nga grupi parlamentar e çuan veten në drejtë të tillë që nuk vendosin dot asnjë kusht. Thjesht mund të më njanohen kuvend, të dalin se cilin ban planime për vete dhe këto vazhdojnë. Dakor, mandatit të tyre. Do apelohet gjithsesi. Kjo u tha qartazi nga zoti Alibe. Por tani më them, u bë një rezolut, grupi parlamentar dolën gjatë deputeta, nuk e njohim atë. Nuk e njohim atë rezolut. Zon, nuk jemi dakord me pikën 4, nuk jemi dakord me pikën 2, nuk jemi dakord. Edhe doktori tha, ai një fletush çasha, s'është vendim. Dhe në fakt ashtu, kur një vendim merret në emër të grupit dhe grupi nuk respekton ose dalin individ thonë që nuk e njoh, nuk e kam votuar, nuk kam qenë e tërë të vërtetë, doon në këtë moment ti çdo akt që prodhon si akt politik, si forcë politike, ti s'ke më fort nëse ti e copton atë. Se shiko, nuk është një shaka politika. Në momentet e caktuara vendimtare dhe vendimmarrëse duhet të ketë kompaktësi. Njerëzit do bëjnë një hap mbrapa ndaj ambicës apo ndaj egos tyre për të thënë më bukur apo të thënë një fjalë tjetër. Sepse ja çfarë ndodh? Ndodh që kompaktësia e diskutueshme, autoritariste, autoritare, si doni ju, e grupit të themelimit, e shtypi këtë larushin e liberalizmit brendshëm të grupit parlamentar. Se sigurisht që ishte më demokratike grupimi i Zotit Basha, pa diskutim. Edhe njerëzit që zgjodh dhe njerëzit që mbani pranë vetes, kishin më identitet dhe më personalitet në raport me kryetarin, ishte më të lirë. Po ja që në këtë rast, nuk fitoj liria, fitoj kompaktësia. Po, pa tjetër, po ndërko, gjithësësi ata janë ullur në një tryes të bashku, me zotin Ali Beaj, se mund edhe mos ishin ullur fara, po jo, mund të hynin në shtëpin e vetë, si që fatë, po ndërko janë ullur së bashku, duke diskutuar. Ministri i drejtësis i Zotit Berisha, ka patur gjithmonë një marrëdhënie shumë pozitive, Zotit Ali Beaj nuk është natyrë konfliktuale, është natyrë butë, është një zotëri modern. Po më bërin, zoti Berisha. Po, erdhe. Po? Dhe të flasim pamje të ola. Shpalokam të, apo ka nërë bashkë. Po. Zoti Paloka. Zoti Paloka, zoti Tritan Sheu, Arita të shuaj. Gjithë grupër i themelimit. Ku shkojmë dhe zotin Berisha, i cili si shtash do të ketë një prononcim për para se të brënda, kështu ka deklaruar. Bërin zotin Berisha në Selin Bëj, shoqëruar nga pjesa tjetër e grupit të ri themelimit. Ndërkohë që një pjesë kanë mbërritur më herët, e kemi ndjekur live gjithashtu. Jona, s'ka... Jeni rikëtyrë për të qëndruar, për të Berisha? Jeni rikëtyrë për të qëndruar? E dhjerë në pas... Në brënda në Seli, ndishet nga kolegët gazetarë. Ofertă.
Hynë në zyrën kryesore të Partisë Demokratike, zoti Berisha, shikoni live. Atje ku zhvillohen mbledhjet e grupeve parlamentare, mbledhjet e kryesisë Partisë Demokratike. Për salla kryesore e Selis Blu, ku zhvillohen mbledhjet më të rëndësishme, siç po ju thoja. Po, ka